Sot është një ditë e shënuar, e tristueshme gjithashtu. Ta mbaroj, mos i bjerë, mos u, po më dakord, mos u provokoni. Përgjigja më e mirë ndaj Sali Berishës është ta injoroni. Ai do vetëm injorim, sepse është në pikën e fundit të injorimit. Po sot është 23 maj, 30 vite nga momenti tragjik i vrasjes së Giovanni Falcones. Shqipëria ka nevojë për Falcone. Sot pas 30 viteve, Shqipëria ka më shumë se kur nevojë për Falcone. Se nëse do të kishim, dhe unë shpresoj që t'i kemi në ditët, në javët, në muajt, në vitet që pasojnë, as Sali Berisha dhe as kush tjetër nuk do të vinte t'i dërdëlliste shqiptarve sot pas 31 vitesh politik për çështje të korrupsionit. I fundit, jo në këtë sallë, por i fundit në të gjithë 31 vite pluralizëm Shqipëri, që të ngrej gishtin, e të sulmoj kolegët, qoftë nga krau vetë, qoftë nga krau kundështar për korrupsionin e Sali Berishës. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Nuk ka në këtë sallë një të dytë. Nuk ka në politikën shqiptare një të dytë në nivelin e Sali Berishës që të jetë shpallur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, non grata, për shkak korrupsionit nivel lart, përdorimit të funksioneve të tij publike për pasurimin e njerëzve të tij të afërt dhe aleatëve të tij politik. Thot fjalë për fjalë shpallja non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E prandaj kur Sali Berisha të ngrej akuzën për korrupsion ndaj kujdon politik, lutemi ta injorojmë gjithë. Sepse Sali Berisha duhet në radh parë të sqaroj korrupsionin e vet. Sqaroj arsyen pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë arritur në këtë përfundim. E teksa diskutojmë raportin vjetor të autoritetit medjave audiovizive në Shqipëri. Unë mendoj që është dështimi i të gjitha institucioneve shtetërore. Po a them, shtetërore, nga tatimet, tek pastrimi parave, tek inspektorati lartë i deklarimit kontrollit pasurive, tek krimi ekonomik, tek prokuroria speciale antikorrupsion, është dështimi tyre që si ka mundësi, që gjithë Shqipëria e di që Sali Berisha është pronari de facto i televizionit i cili shoqëron Saliun edhe kur shkon në tualet. Shkoj Saliun në tualet, transmitim live, transmeton televizioni i djalit vetë. Dakor? Kjo, a mund nga shqetsoj gjithë? Ku është pastrimi parave? Pse nuk e heton pastrimi parave, me çfarë parash financohet? Se Hamës po e them, natyrshëm. Po Hama e ka shumë të kontroluar fushë e veprimit vetë. Kontrollon përdorim në licencë, po nuk kontrollon dot ama parat ku i merr këtë televizion. Nuk e bën dot, nuk e kemi dhënë këtë drejtë, se po t'ia kishim dhënë, do ja kërkonin. Tatimet. Meqense doli skandali i atyre, mbani mend atë skandalin e pagave, pa çfarë pagash kishte kaj televizioni. Pse mendoni ju që drejtuesi atij televizioni u paguka me 5000 lekë vjetra? Ë? Ka asnjë dyshim që 5000 lekë vjetra nuk paguhet ai. Njeriu atje nuk i hy fare. Dhe ky vjen dërdëllisë dhe ngre dhe gishin, to vllai jot, motra jote. Ky që në shpalljen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës e ka edhe të birin, edhe vajzën, të shpjeguar arsyet pse. Ky tani vjen na bën moral gjithë ne këtu. Pastrimi parave e thash. Tatimet e thash. Shkojnë të kontrollojnë. Si ka mundësi që i kanë ato pagash? Për të mos thënë pastaj për ca biznese boronicash, që unë nuk e di ku e ka humbur rrugën Spaku, që gjë më të qartë se ajo nuk ka. Nuk ka gjë më të qartë se ajo. Ajo është thjesht skema më tipike e pastrimit parave. Shkon, merr një biznes, shkon merr një pronë me 10 lek,
shkon mbas sa ditës e shet me 100 lek. Në lek që është pastrimi parave, është shumë thjesht. Këtu është, ku je spak? Pse nuk e të shon në fundat të dosje? Pse logot qiteni ende? Ndërkohë që, po ju them, skema më e pa imagjinueshme. E pastrimi parave është kompleksit partizani. Nga i cili sigurisht që financohet, shkoni, kontrolloni fatorat, se si nga kompania që ka ngritur kompleksin partizani, financohet televizioni për cilin po flasë. Kjo është ashqyqare, e di gjithë Shqipëria. Shkuan, ngritën një shoqëri, i bën kontrata suksesi të pretendusme për pronar, i dhanë që ne ta kthejmë të tokën, se unë jam i lidhur me pushtetin, jam dhëndri pushtetit, e me qënë se jam dhëndri pushtetit, unë mund të ta kthej këty, edhe aty pastaj një histori që ishte edhe njërë parat për atë, pastaj ka ca pretendus tjetër, pastaj ja morën ca tjerve, shkuan, morën dhe lehen e ndërtimit, se këtu të pakën sali duhet ja njohëshin me rritë lulli, ta ka dhënë lehen e ndërtimit, bëj hashër sa të dush, po milioner të ka bo lulli, se të ka dhënë firmën, për lehen e ndërtimit në i pronë, në i tokë që ty stakonte, se ke marrë me 100.000 lek vjetra. Dhe nga do 100.000 lek vjetra, në fund janë produar plot 22 milion euro. Dhe pastaj, bëhet operacioni fundit me një shoqëri me kapital fillestar, 10 milion lek vjetra, një ditë bukur, hynë dhëndri i non gratës, dhe me 3.3 milion lek të vjetra, blenë 33% aksioneve, dhe i ditë bukur gdhijet si në fakt, 33% të vlerës fundore të biznesi që është 22 milion. Bërë që këllgarit, se sa mund fitohë, sa është 1/3 a 22 milion. Ka e shumë e thjesht. Ta e toj, spaku, o stambaj dosjen, a një dit e qisin, e majnë një 3 dit, e kthejnë brapa, shojnë fund, po osë është kjo, kjo është kemë. Edhe vetëm se ka i gjë. Për fatë mirë se ti dashë ti, pastrimi parave nuk pashkruat. Dhe unë prandaj mi qetu, edhe nuk shqetsohem, sigur se u a thash edhe para 2-3 javë është tu, nuk shqetsohem asë për atë çështjen tjetër të embargos, të Shqiponjës, pse nuk shqetsohem, sepse janë vepra penale që nuk pashkruat. Sa për me qenë se u bë këtu dhe debat për këtë garën historike, dje që ishte të gjithë ishin shumë të shqetsuar, të gjithë rezultatet ishin mundur aty dhe njëshi dhe x-i dhe dyshi, mes dy kandidatve shumë të rëndësishëm, Ipseni Lezi dhe Sali Berisha, një moment ishte Ipseni lartë, po pastaj i zbriti, edhe në fund, deri në minutën e fundit numru, deri kuti e fundit e votave, po rezultati ishte më në fund në favor të ekipit Saliut, i cili mundi ekipin e Kuksit, Ipsenit, por ky ishte kulmimi 31 vjeçar i shkatërimit përfundimtar të Partisë Demokratike, ju ta gëzoni, i pafshit hajrin, jo për ju këtu, jo, Ferdinand, nuk e kam e tu, e kam, ashtu, edhe, jo, i pafshit hajrin, Zoti Gjaferi, ju nuk e mos tisni nga vëndi. Mos tisni nga vëndi dhe një foflet tjetëri, mos tisni nga vëndi. Ma dje sot priten revani, baklava, shu që shkojnë me raste festash, edhe i qoni edhe revanit, edhe baklavat, sulqatsh, edhe takzoni, e pafshi hajrin, por një gjë, duhet të them, që këto që thash më lartë për korupcionin e Sali Berishës, dhe për nevojën e falkoneve shqiptarë, u mendoj që një gjë është e sigurt ne do të kemi, Shqipëria do të ketë dhe i ka djem dhe vajza prokuror, dhe ajo që ne kemi bërë këto ditë, do të vazhdojmë të bëjmë edhe në ditën vijim, në analizën nesër kemi në këshillin kombëtar të integrimit pikërisht raportimin e pyetjeve nga kryetari i SPAK-ut, dhe është pikërisht kërkojmë që gjitha këto histori të errta, korruptive, ku është i përfshirë
personi që sapo bëri pis foltore në kuvendit, mendoj që duhen hetuar dhe duhen çuar para drejtësisë. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla, këtu mbyllet pika e parë e rendit ditës. Kujtoj edhe një herë që pika...